Dëshirat i kanë të shumta. Një të tillë për ta vazhduar shkollimin e kanë edhe fëmijët nga komunitetet. Shumë rëndësishme mua për shkollën, për me mësu, shumë mire që me shushnit klasës, me shutit klasës, me shuk. O, ndraja më është për me shku në fakultet. Kotëshe, peshe, treshe, më vartër, edukata fizike. Sa? Se në është të melu futbol, anë një në të shtetë. Por jo të gjithë e kanë të njëjtin fatë. Pengi kushteve ekonomike, shumë prindër e kanë të vështirë të arsimojnë fëmijët të tyra. Fëmija kanë qefë me shku në shkollë, po puna kushtet. Se shkolla Filipen dvetave, dhe në shku në shkollë me poten modhë, me veshje, sen, e naj pa punësim që aja dishka. Një numër i ulët i nxënësve nga komunitetet u regjistruan në shkollën Haradin Bajrami, në Magur të Lipjanit. Nga kjo shkollë thanë për televizionin se për të parandaluar braktisjen, kanë bërë përjashtim duke zgjatur afatin për regjistrim. Afati për regjistrimin e nxënësve ka fillu me 13 maj, deri me 13 qershor, kështu që si pas afatit ligjur, janë regjistru disa nxënës prej 28 gjësej, mirë po kena pak mungesë e komunitetit Ramashkali, që ata në vazhdimësi në shtator i regjistrojnë nxënësit. Ne jemi të obliguar me ekipin për parandalim dhe braktisje që të shkojnë edhe në përshpia. Ja kemi mundësu edhe një afat kështu prej shkollës që me shkumi thonë që do të vinë dhe të regjistrojnë nxënësit. Neglizhenca e prindërve theksohet edhe nga organizata Zëri i Romëve, Ashkalive dhe Egjiptianve në Kosovë. Si pas tyre, prindrit jo gjithmonë e shohin shkollimin e fëmijëve të tyre si të rëndësishëm. Gjatë diskutimeve në shumicën e rasteve, prindrit kanë theksuar që fëmijët janë ata të cilët e sjellin braktisjen shkollore, mirë po ne kemi tentuar me ndiku në atë aspektin që fëmijët në atë moshë nuk e kanë atë të drejtë ose nuk e kanë zhvilluar aq mjaftueshëm atë mendimin e tyre ose lirinë e mendimit të tyre për shkollimin që janë duke vjuar dhe që nuk është e drejtë ndoshta mi janë kalu fajin fëmijës. Në disa shkolla në Kosovë vazhdojnë të funksionojnë qendrat mësimore, ku kanë qëllim mbajtje në mësimit shtesë për nxënësit e komuniteteve.